Kategoria e parë do të luajë këtë fundjavë ndeshje të rrallës të vlefshme për javën e 20 të kampionatit, një javë që pritet të jetë vendimtare për shumë skuadra, veçanërisht ato që luftojnë për mbijetesë. Takimet do të zhvillohen të shtunën dhe të dielën, ndërsa të gjitha duelet janë programuar të luhen në orën 13:30. Vëmendja kryesore do të jetë e përqendruar tek përballja Kuksi-Besa, që do të luhet ditën e shtunë, një ndeshje me peshë të madhe për vendasit, të cilët ndodhen në një situatë mjaft delikate në renditje. Kuksi është aktualisht skuadra e fundit në tabelën e klasifikimit, duke grumbulluar vetëm 9 pikë pas 19 javësh kampionat, çka e bën një nga kandidatët kryesor për rënje në kategorinë e dytë. Veri lindrohet po kalojnë një sezon të vështirë të shoqëruar me rezultate negative dhe mungesë vazhdimësie, ndërsa çdo ndeshje nga kjo javë e në vazhdim shihet si një finale për mbijetesën. Përballja ndaj Besës merr edhe më shumë rëndësi pasi çdo rezultat tjetër përveç fitores do ta komplikonte ndjeshëm situatën e Kuksit në renditje. Me javën e 20, kategoria e parë po hyn në një fazë ku çdo pikë ka peshë të dyfishtë, sidomos për ekipet e fundit të tabelës. Për Kuksin, ndeshja ndaj Besës nuk është thjesht një takim kampionati, por një shans për të mbajtur gjallë shpresat për mbijetesë dhe për të reaguar përpara tifozëve të tij.